Malta! Shoqata bjeshkatare ekologjike Shkupi sot është mysafiri ASF Elbasanit me lumin Shkumbin në rafting. U kënaqëm këtu duke udhëtuar në për Shkumbin. Jemi një grup prej 30 vetave. Jemi të mahnitur nga kjo bukuri, nga adrenalina që e morëm. Edhe i falemderit Nikoqirve që aq mirë na udhëtoqën edhe që na i dhanë këtë mundësi të kënaqëm. Okay, faleminderit me klubin Alpinistik të Shkupit, me një grup të shokës shkoqyshëm. Nga Tetova? Nga Tetova, nga Tetova. Jemi nga Tetova, Shkupi, unë personalisht nga Tetova. Përshëndes gjithve, dashamirës e natyrës, por Prishtinë që... Dumejve, ato njerëzit që nuk hudhin për dhokë, vetëm ato i përshëndes. Ato që hudhin, e ato s'kemi. Më seni, më dhani jam nga Prishtina, këtu kemi ardhën në mësafirët nga Shkupi, Tetova, dhe jemi në lumë në Shkupin, për të bëjmë raftin. E falenderoj, zemërsisht, më thonë për pjesëmarrjen, për gjithë, dhe më thonë organizimin. Organizimi ka qenë një vini më atë marë. Kështu që falenderoj dhe një për zemërsisht për të gjitha. Falenderit.